Përshëndetje, përshëndetje, përkejt juve, mirë sara prapë një video tjetër këtë të Tibuja. Edhe sot do më thonë është një video tjetër ku e kom rrit një loj Miramar bashkë me ekipën një mkonë. Nëse ju përqen kjo video, më sarrën me po like, edhe më sarrën me po subscribe qani edhe. Po të njëjtë mkonë nëse dëni me po Tibu në live gjithë dit prej orës sita të rekeni Facebook. Linkin e keni në description nëse më një me shkruve është Tibu me Diuja. E keni shumë letë. Për me po t'i bujnë live gjithë dhe në Facebook, para që një YouTube e mope edeni që ku morë ban. Jem të thonë gjithë live për me informu sa ma shumë që unë jem të bo live dikon se ko shumë që më shkruin t'i bu pëse s'pojnë ma live pëse t'i bu. Po veç për të mjë kalzukeve që t'i buja është live po është në Facebook. Të me thonë platforma në Facebook. Veç t'i bu ose link in description. Mësë të zgote ma shumë shpresë që më përqy video edhe më sarë në me bo follow në Facebook. Peace out. Njërë të në mbani stanko. Ko, ko pion. Ava për burë me kitë trafë, që minë e di. GG! Të të kamon t'i bu, t'i bu. Drop ma që të shotgun lush. Paltini. Në heal mësë që është t'i bu. Jo valla jo, shura. Preti në sekundajt bona e lu, hej, akim mësë. Bandages, arde arde për t'i bandages. Push rrë mështë. E me e ku ka akon. Bebo kakin. Mësë ka në heal, që t'ja kët? Bandages kam. Oh, mërë është po është mo! Yeah, bre. Ja, man. Fuck. Unë e kom përgjëtime... Ajë në malë. Unë e kom përgjëtime të shtu... Hadë, hadë. Fred. Hadë mërë ma shpit. O, ka dalë i zamër. Po, i kishë këni. U mërë marë që aty? Leve. Pret në që kam pret, pret, për rëzikoj zama. Pret bëna hi pak, se që më kara HP-a. Pret që atë pret. Pret në kon njërë tine. Eshte, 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 simbir, eshte, simbir. U gruj, u gruj, jetë më zhja unin. A kina i sen më hila shka. Veç ID-at, veç ID-at i që 5 andosha. Veç ID-at i që një jo dhe... Meri që të dy o... E pokon, meri më që të... Bimi me që të bëndohë shakit. Pila është aty me i bogën. Që dhu ma. Bryu t'i bu. Se s'ka mas përgjit që njëm. Po afru një. Ka i mrena. Të mure një një ka i mrena ne. GG. Veç do t'pjum ma i ka më shqip. Të i ka më kërë. Rëvje për burë, që shmajtë. Pes më rritërë dhe t'lumë, Akil. Pa lebe, qëta është bërë dhe? Pa lebe, burë ma zonë rrugën. Shrova s'ko në arinë. Rëvje t'i bu, mësë mësë delë bjerë. Bravo. Ama. Ame që ato të redhe, zëvejt dhe... Qyqy. E fini që. I drogo. Ame që ato të redhe t'lumë, ajpo. Qyqy, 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 qyqy. Jëtëm vrëgjë! Ka një këtu akit? Ikë. Nalë që aty. Laga të mbërë.
S'kej ma sile bur. Me kera, di kësht me datë si. Ma se far. Ka, ka që a ordi t'hidhe, ma mirë ne ko ardë bilet ma shumë ki. Du të muri. Ka dëmrena, bravo be. Dë në këtët jenë natë. Ka orë një. Dhe ka kalu të dera t'i bu. Kur të që të? E qi bre burë. Këtë tjetëri pusht është. Ardë le butë me. Pusht e një. Ti bush kovë dhe. Nuk është Allah. GG bro. Allah be ti bu. Që mos ka në heal bro. Po po po, në kam një përsket për t'i kanë edhe ka. Po bro, e t'skap 2 që të doni, doni. Që pijë. Po një të bimë një. Ka këtë. Vëlla sa minë më shkej kaloj, jam knaqën. A dhe pija, a morë pija kërë, a dhe pija kërë. I pas nga dy. A zë këtë njësë njerës kajla. E ka rogë em njësë të katër dikër. Rrë, bum, bum, bum. Aja, smoke buka. Smokers. Numër njëri! O loj ki ardë ardë ljojt, loj ki ardë, loj ki, vala. Shtëm shtë shpeti ka shpeti. Kja, far kampera, bur. Edhe kapet direkt akili, nej, si tepër. Mu shpeti të mëni. Mës livret akil, mës livret akil, akil, mës livret për cëpër. Jo, mës livret, nalë, se të beri kaj. Ko, akil, adi sa e këm rogë ala jej, kej, jej. Të më një first kem? Ska më në mo. Stipe thëm kem. Qënë e kem? Po afru tjetër? Ibe ati... Po po jenë të ardhë. Ibe ati bus. A pas. Qënë e kem? Ruja ki pit mollës. Të dy qena që të dhije. Ka dhe energji t'i bu. Që. Ja ku në hejqë. Unë i namre na. Lova një. Më së nga ka këllë. Jo. Më së gëtë më. Që mamën që akohë dikush be? Në anqë. Po. Qishishi. Në tjetërën. Granot! Dik! Granot! Qisha bu. Herë. Qëtë e killa bërë? Ta këta killi. Tjerë për vinë. Kautër jenë bro, edhe tre kanë me të. Lënë mundë. Orë, kautër për e bërë. Edhe një ka me, GG. I fundë të të tjera. Të kur të mytë të pinartit? Mytë të pinartit, të mytë, të mytë. A ke na falë, o s'kej. GG, jo, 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 s'ki që a bënë se 800 herë në ufa. Për i ka spekteti. Asë njërë së të të kështë. Ska edhe me plumë, ma kiti bu. Tash. Ma dhe me burë, valo. Sot live a kell, sot live a kell, kur një tem dit ma t'keqe s'ku bërë. A di që kur heqë. Ha te te fe de tim, ha te hez baj bëtha me kushe, di mu ma nga pëtu. Ha te pjera unë e. O ardë, pët... Që gja shtik s'kom trop me rrë që atë... Pa, di ishte edhe em njështë të kodë që atë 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 atë. Epse jo. First aki, first amë. O, s'ma pëj kari dhut. Për mi. Pa njësë të më dhe. Halodhi ku bradi, më. Më në të qenë herë më nga, më.
Edhe unë e kom rrug njerë. A, vla, diçka sot më shullu e mirë, pa diçka kom. Lut kënë, ja. Par lut, jo burë, lut, ja ta ka nërë pipi. Pi para dalje si ti. A më shetan më ngëpë të. Dos. Më burë pa ullë, ka të rikë si pare i po e le. Harda, vjen me mullosh? Për e të atë t'i buk. O, një i shpi vë që të. Njerë. Ndera në i zamen, anë me posë më mujt mi kryu dhe njerë që më ka mejt dhe njerë piju në... Sërë ma shumë të t'i buk. A, t'i buk, vëlla dhe kremi. E roka, vëlla i hete guana. Vëlla i eka. Kryu mas rukës atë të në. Të nevoja më pagudesh. Se si kam kusht të të mishë kej për pia. Se bëj GOE-ja nuk i bëj të met. Natën e mirë. Nuk jenë të met, adin kanë qef njerë për shumë. Qaj bëj në mirë. Gigi. A tër edhe në usën e kam të sovi. Posh bro, posh posh posh. Jumë të morë drogë në. Edhe të asirë në kam fan tek të 613. GG. Enemy got fresh recruits up. Far Louis. Nagi Hizade. E buvet je ti, my friend. Kar. Kar. Ku dush nalë punë? Çto si dush nalë? Mënojmë një t'kabë në qështë. O, s'pu shika kemë mëtë. I need a side scope. A dhe kërë tjetër o të bërë për rush? Po që ngu që ka vere. I kjo bërë. Kënë u digi të fatë o tërë? Bërë një pjamë rëmë. Jetë bekë unë bërë që atë anë. Kërë këta më rëpa t'i bu. Kërë më rëpa këna alo. Të dropi. O, rëj, rëj, full squad anë. Edhe në të majtë kena t'i bu. Ta ka dropi. Më së këtë ardhja në tonë, ardhja më së këtë se këta onë. Gënë ka për në tapja nejshet, nejsh fije këm lënë. A, lujt, ta vratë. Ski pluma pesë si shumë t'i bu? 250. Dhe ekip qënë? 160 i kom t'i onë. Hit. Kom rokë edhe në ty her. A me qëtë njësë nga da, mu po finisht këtë jam anë allutin bila. Këtë ta për mas. Uo, rrano! Këtë i këtë qëtë tash. Këna metë kur qysh, këna metë. Mimi. Të komër këtë që fanarët. Dhe ekip qënë? Ardhish me së godhjo, se i kena një pozicje së në... Ujujuj, se përna shikën të gumë. Një që njështë të tjumë në dy orëm t'i bukë.
Mere çıta alıyor çıkıyor. I got supplies. Bana der çıkıyor çıta o ya içi. Namet mi karvet. Kaan iyiz var Emet biraz. Yo. Aha. Valla inşallah snap vursa. Hatta limat sıra kovdurız biliyoruz. Sen iki navet çatı cümmet vettim kert. Ama çayımın ben aşkı yok. Sobe iki kurt var spray. Böyle beş mesaj da olmayırım. Çık tapırmaz na şu indi esat dolin. Po du vey pro, çe vey pro. Çe çıkıyor ki, çıkıp az kavarlık bağlı. Ты ж пьет, я на трак оторвей далеч. Ты че звомешал? Хайда, хайда, маму, тиву, тиву. Я еще бачу сейчас, тиву, рыгавтик. Эльма, эй! Ты устрашен, но так отрекам. Окей, окей, сон ничего не затыкам, просто так ты ваш тидо. Попа, эти ж мы станем. Че, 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 че. Почи то подам. О, ма се джуй, брак, крем, брак. Се джуй, так тон, вала. Се джуй, бесы садитан. О, се им шетам, вала. Hayt krem hayt. Hit. Enemies ahead. Hadi hadi le ata lark. Çıta tut mi ek nere luşk. Ya kan ismin bu lark bakma gidip sen. Adam, adam umur düşürme sıkarına gittiyse. GG, we don't see a lot of aprons on. Oh, I'm going to have more there on. I'm going to have more there on. Hey, I'm going to have more there on. You're going to have more there on. I'm going to have more there on. Headshot. Enemies ahead. Art shumë afër bë. Kom cover në shto. Unë qëta? Qibu? Po po që në jeti që në një me karabin. Rëgjë lëshkë. O, kër, kër, kër. Kullo që në mi, në mi, në mi. Ma, amë në që aji sejf. Po po sejf, jam veqen pish pish. Hëtë poshtë. Gjimora karabina, ato gjasht eks. A kim do? Jo, kam, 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 kam. Ishtë ti marrë qëto një sekund. Rruj, si qëtë në balkon më ka nuk. GG. Zonë një në qëto. Rruje dhe njoni që njo kom t'i kom. Që t'o kesh t'o gjujt. Kesh atë droge. Admitën e kom fucked up. Dhe smokin t'e kjerë. Enemies ahead. Po më ka gjyët? Jo, në, në. Kërës që me s'kjes, po të saka të i kjo burë.
që ka po bur. O, pikti. Ard, ard, a ki smoke lësh me smoke star? Ard. Ard. I ku margjone këtu për te, dhe posh, e rruke posh. Po, po, po. Nuk. GG. Enemies ahead. Enemies ahead. Më shumë arë kërë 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 kërë. Në më super shtë të lushë. Herda. Më ata kanë zonë. Qështë të përbënë të shqitë? Po ngliç ko ka qajnë djallë. Më që të mëzdil, mëzdil, lësh, mëzdil. Ma kajtë. Pire, me push. A e të rrë ka lajle. Valaj, bërë të rrë ka djata. Jem të push, lësh, edhe zone e dule ative. A veç bërë në mëzdil. Njërë një ka djata ka push t'i bu. Ard. Dua. Qaj arde. O vlog, duve që s'pi ka. GG. Bravo, çora. Tena pas ka njerëz. Sa vi? A pas ka njerëz atë lan? U ja kom pigo. Ti be ko bir. Jan do të. Ti mbir në mëka këqyr çat punën? Çim the? A gado. Ha? Ti u thorse në lësh. Ha? Për atë sens. Aha, ku më arru ola, që për hipe këshyri sa ora. Hajtë të rrës tash, më zë shi në ndërë. GG. GG barde të asën. Ah, fark. Faljoj e kem lujt, e kem dhejt, stejmë nërbojt. GG. Shpresoj që mi pëlqy kjo video 15 kills, mi ramar këto bashkë me ardin. Se kjo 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 i trikurës që mundet me dalë shumë. GG djemë.